Pas shqetësimit të banorëve të komunës Tërthore në Kukës rreth dhënies së mundshme me koncesion të rrugës së Kombit, Ora Neës është interesuar në Ministrinë e Transportit. Institucioni sqaron se komuniteti nuk preket nga taksimi i rrugës së Kombit, pasi pika e tarifimit parashikohet të jetë para tunelit të Thirrës. Gjithashtu po përgatiten projekte për mbi apo nënkalime në zonën Kukës-Morinë dhe më pas ose do investohen nga koncesionari, ose nëse nuk do avancojë ky proces do investohet nga buxheti i shtetit. Në lidhje me shqetësimin e komunitetit, Ministria e Transportit sqaron se ARSH ka bërë ndryshim të projektit të ndërtimit të viaduketeve në Kukës-Morinë, që parashikon ndërhyrje për lidhjen e banorëve me rrugën e Kombit, duke rehabilituar akset dytësore me hyrjedarjet në autostradë, projekt që është në fazë zbatimi nga kompania që po bën ndërtimin e urave në Tërthore, me vlerë 1.1 milion dollar. Për mbylljen e trafik ndarseve, Ministria e Transportit e argumenton të nevojshëm për reduktimin e aksidenteve rrugore të shumta në komunën Tërthore, por shton se banorët e zonës mund të komunikojnë përmes urës së poshtme që po ndërtohet.